Do të ndalemi tani të diskutojmë disa çështje të mprehta që prekin Kosovën dhe sigurinë në rajon. Sot mbahet në Bruksel takimi mes Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić. Nga ana tjetër Serbia ndjes, nga ana tjetër Rusia kërcënon dëmbët ndaj Serbisë sepërmes perëndimit është duke mundësuar dërgimin e armëve në Ukrainë. Do të rikthehemi edhe njëherë në vëmendje ngjarjen e Liridona Ademajt, pasi gjykata e Kosovës ka vendosur të mbajë në burg ndaj Mirselin ish bashkëshortin e saj i akuzuar si organizatori i vrasjes së Liridona Ademajt dhe dy të dyshuarit e tjerë që kanë bashkëpunuar me të. Ndjekim një material dhe më pas me të ftuarin në studio. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do të takohen në Bruksel. Sipas agjendës së Bashkimit Evropian, palët do të takohen për të bërë një pasqyrë të asaj që është arritur në dialog, nën udhëheqjen e përfaqësuesit të lartë dhe do të fokusohen në rrugën përpara, kështu bën të ditur Bashkimi Evropian. Ndërkohë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti thotë që në Bruksel shkon për të parë se cilat janë idet për të ecur përpara. Zbatimin e kësaj marrëveshjeje Kurti e cilëson si zgjidhje europiane të fshinjësisë së mirë, por shton se kjo nuk bëhet me Serbinë, e cila ka shkelur marrëveshjen bazike. Takimi i fundit i dialogut në nivel të lartë të negociatorëve mes kryeministrit të Kosovës dhe presidentit serb u mbajt në shtator, pak ditë pas sulmit terrorist të Banjskës. Nga ana tjetër, sinjale shqetësuese vijnë nga Moska pas publikimit të një artikulli se Vučić çon armë në Ukrainë. Raportimet e disa mediave ndërkombëtare bën të ditur se Beogradi po lejon që armët serbe të përfundojnë në Ukrainë. Ky fakt ka bërë që Kremlini të zemërohet me Vučić. Sipas Financial Times, prova se armët serbe po arrin në frontin lindor është se Beogradi po i shet armë vendeve perëndimore. Për këtë ka reaguar edhe zëdhënësi i Kremlinit Dimitri Peskov, duke sinjalizuar se Rusia do të kërkojë shpjegime të detajuara nga presidenti Aleksandar Vučić. Kjo media raportoi më herët se Vučić ishte në dieni të informacioneve të qeverisë amerikane se armët serbe po përfundojnë në Ukrainë përmes palëve të treta dhe se nuk ka ndonjë plan për ta frenuar një gjë të tillë. Një seri tematika është për të diskutuar dhe do të lidhemi në këtë moment drejt për drejt me Kosovën. Do të shkojmë me zotin Bedri Elezi, ekspert i sigurisë së lartë. Përshëndetje, zoti Elezi, mirë se vini në Jetë Shqiptare. Faleminderit shumë për ftesën dhe mundësinë. Faleminderit ju që jeni me ne. Për ta nisur në fakt do doja ta nisja me lajmin e ditës, takimi i shumë përfolur dhe i radhës mes Kurtit edhe Vučić që pritet në orën 16:30. Kurti ket një takim me Borrell e më pas ky fundit me Vučić. Çfar pritet prodhoi kjo sot me sa gjasa ka që të arrihet ajo marrëveshje që po flitet kaq kohë dhe që nuk po arrihet deri në këtë moment? Po, falënderoj shumë. Është mirë që dialogu po vazhdon dhe se përfaqësuesit e Republikës Kosovës dhe ata të Serbisë, si shtete, takohen mes tyre për të zgjidhur problemet të cilat deri më tani mund të themi se janë probleme serioze sa i përket aspektit të sigurisë dhe mjekësisht sa i përket çështjes së bashkëpunimit apo proceseve integruese për Kosovën, jashtë edhe për Serbinë. Çdo dialog është i mirë sepse përjashton metodat e tjera, sidomos ato të rrugës, dhe takimi i ditës, takimi i paraform në Bruksel është në kuadër të takimeve që ishin angazhuar përfaqësuesit të Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës për normalizimin e marrëdhënieve mes dy shteteve dhe se në këtë takim do të vazhdojë të biseduari për asociacionin si një çështje që Serbia akoma insiston tek të drejtat e serbëve dhe nikosisht Kosova kërkon që të zbatohen në marrëveshjet e deri tanishme si dhe njohjen nga Serbia në momentin e themelimit të asociacionit. Me qëtë atë, zoti Elezi, nuk e di se e shikoni ju në qasjen tuaj personale, a ka Kosova me Albin Kurti një predispozit për të respektuar marrëveshjen dhe për të stabilizuar marrëdhënien dy anë të dy palëshme të dy vendeve? Në fakt, neve jemi jo shumë të kënaqur sa i përket qasjes kryeministit të Republikës Kosovës në dialogun
me Serbinë për shkak disa aktiviteteve që kryeministri ka bërë të pakoordinuara me faktorin ndërkombëtar veçmasë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me çka vetë Kosovën e kanë vendosur në pozicione jo të mira dhe dihet botërisht se Kosova është sankcionuar nga Bashkimi Evropian pikërisht për shkak të çastit të saj jo të duhur në raport me dialogun dhe në raport me zbatimin e kërkesave ndërkombëtare për normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Ne gjithashtu kemi parë që Albin Kurti ka bërë disa veprime që kanë goditur rënd sigurisë, siç është vendimi me targat i vitit 2023, ku patëm situatë të rënd sigurie, me çka dhe ishin plagosur pjestarë të forit, policisë Kosovës, media, qytetarë, dhe një kësisht ky vendim nuk ishte konsultuar me institucionet e ndërkombëtare dhe ato të sigurisë të Republikës Kosovës, dhe pashtu ka pas veprimet të cilat jo pak i kanë zjerë kogëdhëmbje Kosovës duke tentuar që zoti Kurti të vendoset në një pozicion më të mirë ka shë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për faktin se i si që dini deri më tani është kryeministri i vetëm që s'ka shkel shtëpinë e varë të SBA-ve dhe duket se ka bërë një lloj ta quajmë ashtu një lloj presioni SBA-ve që të kenë një partneritet edhe me Kurtin për shkak se i njëti do të kishte mundësi për të ndihmuar apo lehtësuar komunikimin me Serbisë dhe për të sjellur paqen në rajon. Ju e dini që marrëveshja eventuale përfundimtare për mes Serbisë dhe zgjidhja problemeve të cilat janë akoma në pauzitur, do të thotë siguri dhe nënkupton mund të themi një sukses të SBA-ve cila kishte mbështetur për kërkesat e Kosovës për të intervenuar ushtarakisht në vitin 1999 dhe një kosisht kishte mbështetur shtetësinë e Kosovës, por që konsideroj se e njëta nuk ishte bërë një aftushtëm kur ka qenë në pytje kërkesat e pole sërve. Në këtë tras, më të temi se me që të është të shtëbasi, kemi vendur një pozicion jo të mirë dhe se qeveria Kurti nuk ka të koordinuar veprimet e saj me shtëban, qka dhe në kuptën se ka shkaktuar dhe probleme në aspektet e geopolitikës Amerikanë në rajon, dhe një kosisht ka lejuar që Serbia të përdoret nga Rusia si element të i destabilizimit qytetarë dhe sigurisë dhe një kosisht sateliti mund shumë për të organizuar aktivitetet dhënshme për destabilizimit qytetarë dhe sigurisë vetëm Kosovë për rajon, dhe kjo për konkretisht në vitin e kaluar në Banjska ku patën një sulm terrorist nga grupet kriminale dhe terroriste serbe. Me gjitha të zotë Elezi, ne do të flasim pak edhe për trekëndshin mes Kosovës, Serbisë, por edhe influencën ruse, por me gjitha të do doja të ndalesha dhe pak se më bëri përshtypja ajo që ju thate edhe një loj perceptimi që ka edhe në Kosovë për Kurtin. Shpesh etiketohet si kokfor, disa që thonë ashtu duhet jetë, si që ka ndodhur me vendime ndryshme që ka marrë për dinarin apo dhe për rastin e targave, por disa të tjerë thonë që kjo kokforci ka edhe një kosto për Kosovën. Ju si e shihni dhe nëse flasim për kosto, cilat janë këto kosto? Dy gjëra duhet përmend të çështja e kostove. E para, Kosova akoma mbetet në sankcionet e Bashkimit Evropian, me çka kanë dëmtuar seriozisht aspektet ekonomike, marrëdhëniet e Kosovës në shtetet anëtare të Bashkimit Evropian dhe proceset integruese. Dhe e dyta, Kosova vështirë se do të bëhet e mundshme për të përfituar nga fondet të cilat janë vendosur së fundmi, ku besohet që minimalisht diko 1,5 miliardë euro do t'i takonin Kosovës për të përfituar nga mjetet të cilat janë vendosur nga Bashkimi Evropian për shtetet të cilat kanë projekte të caktuara integruese dhe Bashkimi Evropian. Kosova në këtë situatë të tanishme dhe me këtë qasje që ka vështirë se do të përfitoj nga këto projekte me qka dhe do dëmtoj një trejt për drejt edhe qështet e sigurisë, edhe qështet ekonomike dhe ato politike, sepse faktorin ndërkombëtar Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dëshiroj që të kemi një qeveri e cila përtej interesave të grupeve, klaneve, apo edhe struktura politike të saj, të është marrëdhënien që ka me partnerin e saj, me partnerët e saj dhe një kosisht aspektet ekonomike, sepse këto mbështetje financiare, si që thash, janë të e rëndësishme për Kosovën dhe programet e IPA-s, ndoshta dhe do të jenë të rëndësishme dhe për një stabilitet ekonomik. Po nga gjitha këto që ka ndodhur, zoti Elezi, a janë lëkundur ndo pak pozitat zotit Kurti edhe në aspektin e raporteve me ndërkombëtarët, por edhe nga elektorati që e ka votuar, vazhdon të ketë njëtën mbështetje nga një optike juaj, nga një këndvështrimi juaj? Në fakt, po, ka motje të cilat bën nga partnerët ndërkombëtarë në Kosovë në lidhje me performancën që subjektet politike u dhecen qeveri
kanë dhe siç duket qeveria Kurti dhe subjektit që ajo heq nuk është në pozicionin më të mirë të mundshëm, prandaj edhe kishte tentuar që të afrohet bashkë me PDK-n që të garantojnë se në zgjedhjet e ardhshme do të kenë mundësi që të kenë bashkëqeverisje. Edhe dy arsye janë të tjera pse zoti Kurti nuk është në pozicionin më të mirë dhe subjekti i politik, është presidenti i Republikës Kosovës Vjosa Asmoni që ka ftuar marrëdhëniet me kryeministrin, me çka nënkupton se antarët e listës së Guxo, që janë 6 deputate në parlamentin e Kosovës, nuk do të jenë në mbështetje të Kurtit, dhe pashtu kemi 9 deputat të tjerë, të cilët për shkak të kodit civil për cilin e Kurti ka dhënë mbështetje të njëjtit, nuk janë me Kurtit. Me një fjalë, vetëvendosja dhe Kurti nuk janë në pozicion të durë, nuk e kanë mbështetjen e mjaftueshme të faktorit politik në Kosovë dhe qytetarët e Republikës Kosovës, dhe këtë kjo për shkak disa veprimeve që siç duket nuk kanë pëlqyer dhe vetë vetë sa. Ndërsa në raport me faktorin ndërkombëtar kemi një zbutje të çmendrimeve të zot Kurti dhe të njëti po luan në dy forma. E para po vepron duke përdorë akoma ato veprimet radikale apo mund të themi siç i ka quajtur nacionaliste për të mbajtur votën e të cilin e ka marrë në baza nacionale, kujtohet kundër Zernicës apo asociacionit, kundër pushtetit serbe tjera, dhe nikosisht duke tentuar që me faktorin ndërkombëtar të thotë se Kosova është në prag të zgjedhjeve dhe se ka nevojë të reflektoj si një vend i cili të ruaj votat e saj dhe në zgjedhjet në qeverinë e ardhshme të zbatoj të gjitha marrëveshjet dhe udhëtimet që ka pasur. Me një fjalë, ai po i lut faktorin ndërkombëtar që mos t'i bëj presion në zgjedhimet ndërkombëtare, sepse do t'i kushtonte me vota për fakt se vetë vendos se ka ardhur si një çop me një çaset nacionale dhe njëta mund të ndëshkohet në rast se do të ulë, mund të themi, shëmistën me saj tek aspekti nacional. E qartë, dhe pak më parë me të drejtë ju ngritet edhe çështën e sankcioneve ndaj Kosovës, që duket se po kanë një ndikim negativ në ekonominë e vendit tuaj. Sa mendoni se ky takim i sotëm do të mundsoja ose do të shkojë drejt asaj që Kosova pretendon heqjen e sankcioneve dhe nga çfarë do duhet të lëshoj pe Kosova që të arrijë kjo? Në fakt, këtu edhe është arsyeja pse zoti Kurti thotë mendon që të marrë pjesë në një takim për të reflektuar është që faktorit ndërkombëtar se i njëti dhe qeveria ti po bën përpjekje për të çu për para kërkesat faktorit ndërkombëtar dhe për të zbatu mund të themi marrëveshjet në mënyrë që në prag të zgjedhjeve në Kosovë të kemi një vendim i cili do të lehtësoj Kosovën me largimin e masave, me çka dhe presim që do të kemi, ne personalisht kemi informacione se do të ketë një vendim për largimin e masave që janë ndaj Kosovës, dhe kjo do të ndodhë edhe ky takim i zotit Kurti ka të bëjë pikërisht me performancën e tij në raport me kërkesat e faktorit ndërkombëtar sponsorizuese të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë dhe se do të largohen fillimisht masat, por që do të ketë një periudhë të caktuar për zbatimin e atyre masave në mënyrë graduale për të parë nëse Kurti do t'i përmbahet zotimeve të cilat ka bërë këto ditë dhe do të bëjë ditëve në vazhdim në Bruxelles. Takimi sigurisht që është një takim ku kryeministri do të mundohet që të tregojë se Kosova ka përmbushur të gjitha obligimet e saj dhe se do të tentoj që t'i faturoj Serbisë nëse angazhimin e saj në dhëtimet që ka, por në fakt asociacionit të mbetet e pike rënde për zgrupin Kurti, sepse është një kërkesë e fuqishme dhe shërbave dhe faktorit të vëmëtar për të zbukuar asociacionin, në kondër tënë do të kemi jo siguri, sepse sërbet po përgaditën që të organizohen edhe ushtë arakeshte për të themeluar asociacionin në baza etnike pa në vendosur në asociacionin të cilin në vitin 2013. Keni informacionet të sigur të apër këtë që toni, zotë e lecën, se sërbet po organizohen ushtë arakeshte? Po, në fakt, neve kemi ngritë shqetësimin madje edhe në policinë në Kosovës, ditë më pare kemi diskutuar se është një organizim në dy bazat të ndryshme në Serbi, 20 km nga kufirit në Kosovës, ku dikon bi 700 sërbet dyshrohet se trajnohen ushtë arakishtë, janë sërb nga Kosova, nga Serbia, Maqedonia, Veriutë, Monlizdi, Bosnia, të tëllet për trajnohen dhe se të një këtë presin që kërkan një mbështetje nga Serbia dhe Rusia për të futur brenda të Republikës Kosovës në 4 komunë dhe mishtimit sërbe dhe për të dalur në mbrojtjet të sërbe dhe për të kërkuar nga faktorit ndërkombëtar njohje në gjendjes faktike si që është e bërë në vitin 1999 me ushtrimin të Kosovës
dhe njëkohësisht kërkohet që ajo pjesë të rrëshqasë në protokollat ndërkombëtar, me idenë se në një kalim një kohë të caktuar do të kemi edhe forca ndërkombëtare të UNIKU, që do të garantojnë sigurinë atë pjesë, dhe kështu të themelohen edhe forcat lokale të sigurisë kryesisht me sel. Pra duke se ka një lëvizje, pra ka një shqetësim të shtuar në lidhje me këtë që sapo thatë, zoti Elezi? Po, ka një shqetësim të shtuar dhe se duke të dhe vetë kurti është në djeni për këtë punë dhe ka një kërkes faktorin dhe në parë që të nëzëtojnë me zbatimin e stacionit në mëjë që tjetë Kosova, ajo që ofronë kushte për sërbët si pas marveshjeve që ka me fakturit dokumentarë dhe vetë në nëshkrimet që ka bërë në horë dhe vendze të tjera dhe një kosishtë mos lejon që sërbët lokal të thirën të justifikohen për zhvillimit të tërë të dhënshme në katë komunët me shumit sërbë në emër të drejtave tërë dhe për shkak mos batim të sa afrëtacionit në zëtim dokumentarë i Kosovës. Pra praktikishu paralajmëroni, pra shtroni shqetsimin për sulme të mundshme? Po, në fakt ne kemi shqetësime, ma dje edhe në kodrë kërë shqetësime, është organizu të një figuria në Kosovë, të trupat e NATO-s në kodrë të këforit që janë nga shtetë të antarët NATO-s, janë shkuar dhe vazhdimësi kemi kontingjente që zbarkojnë në Kosovë, përkatësisht në katë komunat me shumit sërbën, ku të qohët se mund të kemi beprime të sërbë lokale për të organizu struktura sigurisë ushtarake që janë mbështetur nga Serbia dhe Rusia, dhe njëkohësisht pas paralajmimit të do të diket se në Bosni do të organizohet referendumi dhe do të ndahet ajo pjesë nga Botnia. Këto janë paralajmime serioze dhe në fushën e sigurisë, sepse pritet një pikë zjarri në një vend të caktuar, më pas për të përhapur edhe në vendet e tjera, sidomos në Kosovë, e më pas edhe ndoshta edhe në Malin e Zi. Me një fjalë, Kosova, Mali i Zi dhe Botnia janë realisht të rrezikuara, por së fundmi ndoshta kemi një stat më jo të mirë edhe në Maqedoninë e Veriut për shkak të ngritjes së nivelit ndërnacional, sepse kemi parë që së fundmi qeveria e cila është themeluar në Maqedoninë e Veriut nuk ka mërë në qeveri fitucit e zgjedhjeve në Maqedoni, me qka ka krijuar kushte që fronti evropiani e cila kishte 18 deputet dhe ishte fituse nga pala shqiptare të mos në jetë pjesë e qeverisë maqedonisë dhe ka shumë mbrojtje, tëpse në mesin në gjithë në kësër familje kemi edhe sërbë si që është një ministri cili nuk ka njohër pavarësinë e Kosovës, ka pas deklaratë të rënda në komitetin sërbë dhe një kjo është dajtë kjo vendosër një kalzim penal nga dy subjekte politike bosnjake në Maqedoninë e Veriut. Me qka mund të premi se kemi një loj lasje mes Maqedonëve dhe si shqiptarëve për shkaket të qasës vëmëro dëponesë u gjegjit cilë të dhejshme me qeverin në Maqedonisë dhe kjo situatë mund përdorët nga strukturat e Rusisë dhe vendeve cilat dëshrojnë të eskalojnë statën e sigurisë dhe në Maqedoninë e Veriut. Po dërko, zoti Elezi, pa dashur të jem fatalist, por sa gjasa ka që të ketë situata ndoshta edhe si ajo e shtatorit që lam pas në Kosovë, nëse këthejmi dhe njerë në Kosovë? Po realisht, Kosova është realisht e ekspozuar pra një statët të rëndësikurisë dhe ekziston dyshimi dhe rreziku se kemi përsëritjet e situatës si kur është viti i kaluar, shtatori i vitit kaluar. Ne jemi të vetëdijshëm që Serbia nuk do të ndërmarrë veprime për të cenu suverenitetin e saj, sepse një të garantohet si pas e zlutët 2024 nga kombët e bashkuara, e cina të batohet për mes NATO dhe këforit në Kosovë, por që egziston mundësia se sërbë të armatosur do të futë mrena të rëgjëgjës Kosovës, të cilët de facto do të kenë bështetjen e Serbisë dhe Rusisë, por de jure nuk do të konsiderohet një gjë e tillë dhe se do të thirrën që janë serbë lokale të cilët dëshirojnë që të ndihmojnë për xhendat e serbëve të cilat nuk po zbatohen një kohë të gjatë nga autoritetet e Kosovës. Pra duket se një parashikim te jetë pesimist ky zoti Elezi.